Çështja që Kosova i përmbushi vizat. Çka po shihet, po shihet që është një vendim politik. Unë mendoj që nuk ka asnjë logjikë normale, racionale, të arsyeshme që me e nal këtë proces edhe si opozit, si subjekte politike, sot kemi qenë njëzëshëm në kërkesën tonë për një vendim meritore. Vendimi meritore është për një lëvizje të lirë në zonë Schengen. Njëra prej pikave ishte që Bashkimi Evropian të mos ndikohet prej politikave aktuale, që do të thotë kjo prej kujt mund ndikohet BE-ja që ende ta vazhdoj këtë sagën e mos liberalizimit? Është te për më rëndësi që dinamikat e brendshme në vendet antare të mos reflektohen në një vendim kolegjial i cili merret në